Është shumë e rëndësishme për ne si mbrojtje, që i kërkojmë këtij paneli, këshillit, që për shkak të pamundësisë reale që ne si mbrojtje kemi pasur për të përgatitur një mbrojtje sa më cilësore në kuptimin e standardit të procesit tregut, të kërkojmë kohën e arsyeshme, kjo dhe për faktin se organi prokurorisë përveç pretendimeve që kishë pareqitur në kërkesë, sot ngriti dhe pretendimet e tjera shtesë. Një mbrojtje e arsyeshme për mendimin ton kërkon një afat kohor prej 3 ditësh. Ditën e hënë ne jemi gati që të pareqisim mbrojtjen ton të shkruar dhe të argumentuar. Nëse jeni me ide për ta shtyr deri në kalendat greke, kjo nuk i bën derë juve. Fillimisht, klienti tuaj, sentencës suaj të madhe të thënë që të vërtetën, provat. Ja pra, ky është momenti sot. Së dyti, zoti kryetar, juve dihu përbetuat që në respektim strikt të procedurës, që në momentin që erdhi kërkesa nga ana e prokurorisë, ja keni dhënë dhe ja keni bërë me dije zoti Tahiri dhe avokati ti. Tani, o ju keni shkelur procedurën, o zotrin duan të abuzojnë me procedurën. Ne sot po vendosim thjesht dhe vetëm për t'i dhënë udh procedimit dhe kërkesave që organi prokurorisë së Republikës Shqipërisë do të çojë përpara. Është kjo madje edhe thelbi i reformës së madhe në drejtësi. Ja, ky është momenti. Madje ky është momenti edhe për treguar atë çështjen e madhe të pandërshkueshmërisë. Asgjë s'jan tradit. Aq më tepër që po kërkon brenda datës që kemi caktuar për seancë plenare sipas kalendarit punimeve të kuvendit. Jemi brenda çdo afate procedurale. Thash, personalisht tashti e mbyllim. Unë e kam krijuar si deputet i Republikës Shqipërisë totalisht bindjen që këtu kemi të bëjmë një farsë. Që këtu s'ka fare lidhje me Samir Tahiri. Por, ne duhet dëgjojmë dhe në fund personin i cili është akuzuar me një nga veprat më të rënda që përcakton kodi penal. Mund të vijë asnjë organ tjetër këtu dhe t'i thotë këshillit të rregullore si imunitet dhe mandateve që ju bëheni sot se më duhet sot mu. Në qofë se ka argumenta. Për të ndaluar dhe ka kushte për të ndaluar Samir Tahirin e ka këtë atribut organi akuzës dhe e kishë ndaluar dhe ne rregullorja na detyron që brenda 4 ditësh këshilli rregullor dhe seanca e parlamentit duhet shprehet po ose jo. Kurse në rastin konkret organi akuzës na ka paraqitur një kërkes që kërkon ndalimin e deputetit Tahir. Dhe si pas kësaj regulore që vepron kjo dhe s'kem pëse va kërkojmë atyre, ky këshill ka në dispozicion 4 javë. Është vetë kërkesa e prokurorisë që i ka ngutin brënda, sepse në qose mbani mend, ishte arsyeja, ishte një nga pyetjet që ne i drejtuam. Keni frikë se ju prishën provat? Keni frikë se mund të kryej përsëri vepra të tilla penale? Keni frikë se mund të ikë? Po, kam frikë. Dhe ndodh. Dhe ky është nguti. Tani çat po bëjmë ne? Ti japim provë që të presin derisa misionarët e dërguar në Itali për të prishur provat atje të kryejnë misionin e tyre? Kjo nuk është e ndershme dhe nuk na bën nder. Neve nuk kemi sepse ta zvarrisim kalendrat greke si thotë. Kjo çështje absolutisht nga arsyet që nuk marrë konsiderat kërkesën e palës mbrojtëse, është që këti këshili i duhet ko në raport me seancën e radhës që vjen javën e ardhshme. Prandaja, dita hënë që kërkuat juve nuk e konsideroj, nesër në orën 10, jeni të ftuar të vini këtu.
për procedurë. Hidhen votim. Hidhen votim. Po hidhen votim apo burë, se kjo është e turpshme apo burë. Hidhen votim apo burë. Hidhen votim tani.